Dy vëllezër u vranë në një shkëmbim zjarri në qendër të qytetit të Laçit. Policia tha se ishte një konflikt midis dy fisëve, Syziu dhe Krosi. Përpasoi mbeti vrar biznesmeni Lek Syziu, 50 vjeç dhe vllai i tij, Pal Syziu. Tre të tjerë mbeten të plagosur, midis tyre dhe autori dyshuar i vrasjes së vëllezërve, Arben Krosi. Nuk dihet ende saktësisht shkaku i ngjarjes, por dyshohet se familjet prej dy vitesh ishin në sherr për çështje pronësie dhe të një borxhi. Policia konfirmoi se autori dyshuar, Arben Krosi, 41 vjeç, u arrestua në spital ndërsa ndodhet në gjendje të rëndë. Të dielën, një tjetër vrasje ndodhi në këtë qytet. Viktima ishte John Johnny, 50 vjeç, përsa autori ende nuk dihet.